Kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta në një konferencë për media këtë të martë u pyet në lidhje me aksionet e opozitës dhe zhvillimet e kësaj të fundit. Meta në lidhje me këtë çështje u përgjigj duke u shprehur: "Po, unë nuk mund të flas në emër të gjithë opozitës, sepse besoj që opozita është në një dinamik të vazhdueshme. Ne ditën e ende do të mbledhim komitetin drejtues kombëtar të Partisë Lirisë dhe do të shprehim edhe vlerësimet tona lidhur me situatën në vend, por edhe me qasjen që opozita duhet të ketë për situatën aktuale dhe për perspektivën. Dhe në të drejtim, aksioni opozitar nuk ka ndalur as gjikundi, as në parlament, as në të gjitha këshillat bashkiake, si kurse ju e keni ndjekur, sidomos në këtë Tiranës. Vetë ashpërsimi i masave dëshkuese tërsisht të papranueshme." Ndërkaq, kreu i PL-s theksoi se pensionistët janë kategoria më e diskriminuar e shoqërisë, ndërsa shton se përgjegjëse për këtë është qeveria. Meta i ka bërë thirrje kësaj të fundit që të heshtojë nga politikat përjashtuese, që është ajo e pensionistëve, të cilët pasi kanë kontribuar për dekada të tëra, sot përballohen jo vetëm me një masë të ulët të pensionit, por edhe me një kosto shumë të shtrenjtë të jetesës. Pensionistët janë varfëruar edhe më shumë, si për shkak të mosrritjes nevojshme të pensioneve, ashtu edhe për shkak të rritjes të jashtëzakonshme të çmimeve. Numri pensionistëve është rritur ndjeshëm në vitet e fundit, kur ndërkohë masa e pensionit është përkeqësuar vazhdimisht në raport me nivelin e pagës minimale dhe të asaj mesatare për shkak të politikave antisociale të ndjekura nga qeveria e rilindjes. Numri i të gjithë kategorive të pensioneve në fund të vitit 2014 ishte 585.000 persona, ndërsa në vitin 2023 arriti në 694.000 persona, pra u rrit rreth 20%. Kategoria sociale shoqërisë më e diskriminuar me den pensionistët, të cilët pasi kanë kontribuar me disa dekada, përballohen me një masë të ulët të pensionit dhe një kosto të lartë të jetesës. Pensionistët janë varfëruar më shumë, si për shkak të mosrritjes së nevojshme të pensioneve, edhe për shkak të rritjes së çmimeve.